Miqtë mi të dashur, nëse jeni të interesuar për të kuptuar se çfarë ka ndodhur këtë ditë me fytyrat tona publike, çfarë ka të vërtetë dhe çfarë ka të pavërtetë, e ndjekim rubrikën e radhës. Himena me dis për Gjulin, e vërtet. Në rjetët sociale po qarkullon një freestyle nga Himena pas daljes nga Big Brother VIP Kosova. Thuhet lart e por se teksti dedikohet Gjulit. Prive u interesua dhe kuptoj që po, një pjesë i kushtohet banorës në fjalë, por jo në tërsi. Pa kush e ka kapur pjesën e tekstit që përmend Flin? Flia në këtë rast nuk sulmon Gjulin, por një tjetër e pere. Zëra pranë studios muzikore ku është krijuar kjo këngë, na kanë thënë që disi është edhe për Melindën. Kur deli plot, do na duhet presim edhe pak. Fifi gjenë emrin e djalit? E vërtet. Këngëtarja Fifi ditën e sot me konfirmoj gjinin e bebes që pret. Ndryshe nga raportimet të portaleve për javësh që thonin sa jo do bëj nën e një vajze, Fifi pret djalë. Nëse gjithçka shkon sipas planifikimeve, këngëtarja pritet të lindë në pjesën e fundit të muajit prill, teksa po vazhdon datat e shumta të koncerteve edhe përgjatë marsit. E një prigaleve më të mëdhaje duket ta ketë hequr. Burime pranësaj na kanë thënë se Fifi gjendet mes disa alternativave për emrin e djalit, por më shumë gjasë do të shkojnë me një opsion. Nino është emri që po i pëlqen këngëtares për djalin e që të njëjtin ua ka thënë rrethit të ngushtë. Nëse nuk ndron mendje këtë javë, egzoft. Shkenda ndon datën e dasmës? E vërtet. Shkenda Dubovas po ka kovesh për biznes të cilin po e zgjeron gjithandej, së fundmi edhe për te oqeanit në Amerikë. Si që parlemroj prive, ajo këtë vit do martohet. Burime tona bëjnë të ditur se Shkenda do të organizoj një dasëm të madhe në fillim të muajve të verës. Partneri që i ka marrë zemrën prej kohësh mbetet misterioz, mirë po nga to pak detaje që dihen, bëhet fjalë për një shqiptar me banim në diaspor. Urojmë të kemi ftesë për dasëm, por edhe nëse spatëm, ne do jemi aty me pa tjetër. Privejisa të dashur, mos e ndroni kanalin sepse rikthehemi me pjesën tjetër të emisionit Prive vetëm pas publicitetit.